Angazhimi mes dy qeverive të Tiranës e Shkupit u konkretizua me vajtjen e Edi Ramës dhe Dimitar Kovacevskit në Qafën. Pika e kalimit kufitar si për qytetarë dhe mallëra do të funksionojë me një ndales, pra dogana do të jetë e përbashkët. Jemi shembul se si duhet të silen dy vende fqinje. Me këtë lehtësohet puna e 11 kompanive të eksportit vendit tonë dhe tregtis me vendet e tjera. Kryeministri Edi Rama tha se lehtësimi procedurave doganore si për qytetarët dhe mallrat nuk duhet të dalet këtu, por të shkohet drejt zhdukjes së kufive, ashtu siç ndodh mes vendeve antare të Bashkimit Evropian. Qëllimi final është unifikimi i doganave, që natyrisht do të vi me integrimin e plot të Republikës Shqipërisë dhe Republikës Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, por që ne nuk kemi të presim Bashkimin Evropian për ta avancuar si ide. Ka pasur shumë skeptik dhe përqeshës kur ne filluam këtë proces me të ashtu quajturin mini Schengen, pastaj me Ballkan e Hapur, dhe në ndërkohë rezultatet flasin çdo ditë. Për koridorin e 8 që lidh Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë, kreu i qeverisë foli për hapjen e dy kantiereve të tjera të ndërtimit që mundësojnë lëvizjen pa ndërprerje të njerëzve dhe mallrave në rrugë toksore dhe jo vetëm përgjatë territorit shqiptar. Garu dita të realizohet, ne kemi dy kantiere të hapura dhe jemi në prag të hapjes së dy kantiereve të tjera sepse kemi ndarë në 4 pjesë ndërtimin e koridorit 8. Për 5 vite do të bëhet realitet, do të kemi infrastrukturën më të mirë në Ballkan. Bashkë me Shqipërinë, Bullgarinë dhe Italinë, arritëm të vendosim këtë koridor në hartën e kalimit pan-europian, që do të thotë se ky koridor do të ketë mbështetje financiare nga Bashkimi Evropian. Përgjatë sezonit verore, Edi Rama u kërkoi ministrave të brendshëm të dy vendeve që kontrolli i mjeteve me targë shqiptare dhe të Maqedonisë së Veriut të jetë rastësishëm për të shmangur radhët e gjata në doganë.